19 krocera dhe 430 jahte turistike e kanë përfshirë portin e Durrësit në guidat e tyre turistike vetëm gjatë vitit 2019, pjesë të cilave kanë qenë 4503 turist nga vende të ndryshme të botës. Sipas të dhënave vjetore, 2104 mjete lundruese, mes të cilave anije tregtare, tragete dhe anije turistike janë përpunuar dhe kanë marrë shërbimet portuale gjatë vitit të kaluar në portin e Durrësit. Sipas të dhënave nga sektori i statistikave në Autoritetin Portual Durrës, gjysma e mjeteve lundruese të akustuara gjatë vitit 2019 në portin e madh të vendit kanë qenë tragete, të cilat janë kryer 1054 lundrime vajtje ardhje me udhëtar dhe automjete. Nga të dhënat portuale, mësohet gjithashtu se numri i anijeve tregtare me mallra dhe kontener, të cilat u përpunuan gjatë vitit 2019, arriti në 601 qitsej. Ndërkohë, në kalatat 4 dhe 5 të destinuara dhe për pritjen e anijeve turistike, gjatë vitit që lan pas janë akustuar 19 krocera dhe 430 jate të madhësive të ndryshme, me turistë ardhur nga vende të ndryshme të botës.